Ne promovuam emisiunea de radio televiziune din Njeze dhe Nje për gjitha ta që dëshirojnë të dinë se çfarë radio televizion Njeze dhe Nje transmeton gjatë ditëve në vijim. Ndërka që në këto qasë ne promovojmë edhe një shkrimtar i cili në vijim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është me një në studio zoti Gjek Marinaj. Mirë mëngjes zoti Gjek dhe mirë se pak sa e kuptova me ta parë fytyrën tënde se keni përshtypje të mira nga promovimi që u bë dje dhe nga mjekpritja dhe tre organizimi që u bë promovimi të librit tuaj. Ishte një mërkullë vërtet. Kritikët më të mirë kosovar edhe folën thellësisht për librin. U habita edhe nga publiku, një publik shumë interesuar, edhe më takuan, pritën, edhe pim kafe me vonë. Dhe kjo ishte vetëm shtoj diçka tek imazhi im që kam pasur për Kosovën, sepse kjo është hera parë që bëjmë në Kosovë. Dhe thashë të dje diku, Kosova më duke si nëna ime, mund të mos jetë, sepse kuptohet sa po ka dalë nga lufta, mund të mos jetë me bukur afshatit, apo me pasur, apo me inteligente, apo e dërë me gjithë shpirë, sepse është nëna jote. Kështu dhe Kosova, dhe më thënë, midis bukurive të artit që ka, midis malështis një zorit që ka, midis ati mësimit malë që i dha gjithë komë shqiptarë, sepse nga njëherë edhe pasja duhet prishur për lirinë. Dhe jeta duhet vend që të brezat të tjerë të jetojnë të lirë. Unë sova shumë dhe u banjë, të shikam një fizionomi me të gjerë dhe me të dashë për Kosovën, me të ishë zdo e haraj kur. Ndështë është një frymëzim që të vishë dhe të promovosh në i libër tjetër, a të presim ndo një projekt tjetër? Kam disa projekte, të ashtë unë jam duke punon me të ebër në anglisht, sepse jam futur në këtë rrela. Shumë shpet dhe dalin një libër në anglisht që është për eksperiencen amerikane në Vietnam, por nuk është pjesht për luftën, por është ndikimi dhe impactit që ka pas eksperiencen amerikane në anën e letërsis, në anën e kinematografis, në anën e artit, në anën e luftës, në anën e ekonomis. Mas ne kam dy libra me kritik letrare, ose vizionin letrare, po në anglisht. Njerën është për letërsin e shkua dhe tjetër për letërsin bashkohore. Dhe jam duke punuar në një roman, që poetin me dhe kam dhe një libra me shënime për libra që të mbërë një shqip. Zotë Gjek, faleminderit shumë që ndaje disa minuta me të rishikuesit tanë dhe ishe këtu në studio në programin e mëngjesit. Faleminderit shumë që më ftove. Të dëshiroj sukses së punë. Faleminderit shumë, faleminderit. Shikues të ndruar, ne përfunduam bisedën me mysafirin të ftuar në studio. Për pak çaste ne do të propozojmë së bashku me kolegun tim Robin edhe tri propozime të javës, të cilat i kemi planifikuar për ditën e sotme. Pak promovimet e emisioneve dhe përsëri në studio.